ora 10:30, kur para shkollës Leskovikut. Shohim që dera është e mbyllur, nxënësit janë të liruar, kanë vajtur në shtëpitë e tyre, se mësuesit kanë organizuar vajtjen në Ersek, ku zhvillohet miting me përmbledhjes së Partisë Socialiste për të mbështetur kandidatin e tyre për kryetar bashkie. Në kundërshtim të plot me kushtetutën, në kundërshtim të plot me kodin zgjedhor, mësuesit janë angazhuar totalisht dhe sfosimisht për të mbështetur kandidatin e Partisë Socialiste të rilindjes për bashkinë e Kolonjës, duke theksuar dhe njëherë dhe duke vërtetuar dhe njëherë mashtrimin e plot elektoral dhe premtimet e kryeministit Edi Rama, i cili premton që asnjë nga administratat shtetërore nuk do të angazhohet me të ligjit në këtë fushat, por ja që fakti tregon gjën e kundërt, që këtu në Leskovik, po dhe në vendet të tjera, në fshatet e tjera, të gjithë mësuesit janë angazhuar totalisht në mbështetje të kandidatit të rilindjes.